Sa gips u zgjove sot? Gips fare. Gips fare u zgjove? E i kemi bërë dhe në detyrat e shtëpisë, të kemi ardhë me gips me vete. Po. Që të vazhdosh ti jesh gips, zemër. Ua xhaxha, të lutem gipsin! Me duar të kitje, ju lutem! Po ta shikosh, the future is gips. Ha? Je dakord me shprejen? Shumë dakord, shumë interesante. Kjo është mesaj fani që e kemi nga Why Not-i dhe mund ta marrësh me vete. Mund ta marrësh është e joti. Do ta vesh, do ta vesh në studio. Do ta vesh në studio? Po, pa tjetër. Po këmbalecin do e marrë, se kemi marrë borxat këmbalecin. Me gjithë këmbalecin. Ska problem mund ta marrësh. Më duke se të ra një copë këtu? Është copa e Wajxhaxhës. E Wajxhaxhës. Wajxhaxha.